Jemi rikthyer në studio pas publicitetit dhe tani do të flasim për bullizmin që në fakt ndihet ende në shoqërinë tonë dhe mbetet një problematik që shpeshherë bëhet dhe temë kryesore në tavolina. Por çfarë ndodh kur kjo problematik zhvendoset në ekran? Në ekran ku në fakt ne duam të shohim edukim, argëtim dhe patjetër informacion. Bullizmi është prezent dhe aty. Sot ne do të flasim për këtë lloj bullizmi, por jo vetëm, pasi ne kemi tre histori të ndryshme të rinj që do t'i ndajnë sot me ne dhe unë sot i jap mirëseardhjen kryesisht do ta nis me Leartin Halili. Leart, mirëseardhje. E nis me ty sepse ti ke përjetuar bullizmin në ekran, në një ekran televiziv në Kosovë, por do na e thuash më pas historinë tënde. Mirëmbrëma dhe mirëseardhje. Krahas teje është Gjoana Cara, që është modele, dhe kjo ka përjetuar një lloj bullizmi ku ka qenë në shkollë për shkak të punës së mamës së saj. Mirëmbrëma, mirëseardhe. Mirëseqeta. Atëre, Eris Damo është me ne sociologe. Eris, mirëseardhe. Mirëse ju gjeta. Do të na ndihmosh edhe për sa i përket anës psikologjike të rinjve. Ndërkohë dua t'jap mirëseardhjen edhe në një lidhje Skype kemi Labinot Azemi. Labinot, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje edhe për juve në studio. Përshëndetje i dashur. Edhe ti ke përjetuar bullizëm edhe më në fund ke gjetur forcën që sot të jesh një motivues dhe të thuash që vetbesimi është mbi gjithçka, apo jo Labinot? Po, po. Okej, okay, atëherë qëndrojmë ne në linjë sepse dua ta nisim një herë me Erisën, okay. E cila do të na tregoj pak a shumë për bullizmin si po përjetohet aktualisht në shoqërinë tonë dhe kryesisht në televizion. Në fakt faleminderit për temën dhe kur them faleminderit për temën e referojnë faktit se flasim kryesisht për bullizmin dhe ja referojnë bullizmit në shkollë ose më mirë bullizmit e fëmijëve vegjël, ndërkohë që bullizmi në televizion është edhe më prezente dhe më me efekt. Më prezent sepse është në formën nën argëtimin ose nën show, nën të bukurën, nën të bukurën, po ndërkohë mesazhi që jep edhe efekti që ka na fatgjat dhe në edukim pasaj të sjelljeve është shumë herë më gjatë. Çka do të thot me bullizëm? Me bullizëm studiosit i referohen mënyrës se si pushteti, se si fuqia, se si forca e dikujt që posedon atë, ushtrohet dhe ndikon me dhimbje, lëndime, ofendime, ngacmime, para ati ndaj atyre që janë më të dobët. Dhe në fakt, një morit televizionesh dhe ekranesh e gjejmë gati në përditshmëri. E gjejmë edhe në ato emisionet të cilat kanë siglën e televizioneve kombëtare, me mesazhet që transmetojnë, me ofendimet në cilat janë rëndshëm dhe jo të fshehur apo. Edhe komentet në fakt që bën virale. Komentet pastaj, po mbi gjitha edhe fëmijët ose popullata e cila detyrohet të bëhet tolerante ndaj këtyre sjelljeve dhe ndaj këtyre modeleve sepse i gjen të kudo ndodhur. Mirë, Lart, ne morëm shkas nga historia jote. Ti para 4 vitesh merr pjesë në një talent show në Kosovë. Pa. Aty në fakt ndodhi diçka që më pas ty të ndryshoi pak jetën se u tërhoqe. Më tregos si nisë gjithçka. Po, atëherë, Evi, unë fillimisht do doja që këtë intervista filloj në fakt duke potencuar faktin që jam gojja emocionuar që flasim për një temë kaq delikate siç është bullizmi. Ta kuptojmë dhe të falenderojmë që ndihmoni. Por më shumë se emocionuar, do thoya që jam i lumtur për shkak se përfundimisht televizionit dhe mediumet shqiptare kanë vendosur që për të çështjeve politike dhe ndoshta tematikave të showbizit, hapësirën e tyre po i dhurojnë edhe opinioneve të ndryshme kundrejt këtyre fenomeneve diskriminuese. Çfarë ndodhi me ty? Para 4 vitesh? Atëherë, para 4 vitesh, unë vendosa që të provoj vetën time me një talent show në Kosovë, që filloj në shtetin tim dhe më pas të vazhdoj në gjithë Kosovën. Thënë të drejtën, atë kohë isha në shkollë të mesme, do me thënë. Nuk e se kisha shumë kohë që për cilja emisioni kështu gjërash, dhe vetëm shkova, duke provuar që të ndjek ëndrën time. Që është aktrimi? Pa dyshim që po. është aktrimi. Vendosa që të futem aty për pa ditur në fakt çka ndodhte aty brenda. Në fakt patëm biseduar vetëm një herë para se unë të futesha aty. Dhe nuk e se kisha shumë informacion kush do prezantonte, kush do ishin njëria, çfarë do ndodhte aty brenda, por okay, vendosa që të hyj. Atëherë momentin që fillova, gjërat mbase shkonin mirë, të paktën ashtu dukej nga unë. Por pas një kohë shumë të shkurtër, mund të themba se pas 2-3 javësh, diçka ashtu, gjithçka shkoi viral. Dhe shkoi viral për një arsye
jo të mirë, shkoj vrarit për arsyet jo profesionalizmi që gjinde aty brenda. Mm-hmm. Dhe në fakt kjo rezultoj që të dilte diçka komplet ndryshe nga ajo se çfarë ne kishëm menduar. Video që u shfaq më pas, që u bë viral, ishte prova që ti bëre? Hmm? Po, në fakt, Evi do atë them që aty problemi ishte se nuk shkëputeshin pjesë, dhe më thënë nga çdo gjë që ne bënim aty brenda. Mm-hmm. Momentin që, do më thënë, kur vinte momenti që ato pjesë të transmitoheshin në televizion, oh. Unë normalisht, në gjitha televizionet tjera që duhet shkëputën pjesë, të editohen dhe kështu gjërash, aty nuk I bëni, në fakt. Doli gjithçka, çfarë ndodhi? Doli gjithçka, do më thënë, çfarë do që ndodhte aty brenda, transmitohi në televizion. Po, çfarë ndodhi? Aty brënda, pra qëfar ishte ajo që s'te pëlqeu nga jo qka pe? Po, atëherë duke filluar nga jo profesionalizmi që përmenda dhe në fillim dhe kam përmendur dhe më heret. Po, jo profesionalizmi I stafit pikrisht. Ndoshta keq informimi kundrejt nesh që gjendeshim aty si konkurent. Dhe shumë detajet tjera që në fakt mund të bënin që të dilje keq para publikut. Ti beson që ishte enkas, ishte bërë qëllimisht kjo që të dilje ti keq ose dhe konkurentët të tjerë? Tani thëmë të drejtën e në fakt nuk dua ta besoj që është bërë enkas, mm-hmm. por fundja fundit dhe një editim mund bëhej. Për përmirësimin e imazhit. Po, për para se të transmetoj gjirimi. Më pas, video u bë virale po. Dhe erdhen komente, se aty do të qëndroja tani, se dhe njerëzit nuk u treguan shumë dashamirës ndaj këti video. Po, nuk të rruan fare, thënë drejtë njëve. Në fakt, unë reagimit e para, po filloja që janë në shkollën time, mm-hmm. ku dëgjoja zara nga mrapa, që ironizonin me gjëra që unë kisha thënë aty, mm-hmm. Në për rrjetet sociale, ku merja kërcimet shumëta, sharjet ndryshme, shifja vetën në për shumë faqe, Instagram, gjitha rrjetet sociale në përgjithësi. Atëherë aty ishte momenti ku unë kuptova që në fakt nuk po pëlqej, po si do qoftë thash, ok, se në base do arrohet në basë një jave, dy jave, por në fakt vazhdoj shumë kohë dhe njerëzit thesh nuk po mblinin që, do me thënë, gjatë tërë kohës po merja sharje, kërcnime, ofendime, pasaj dhe në rrugë, ok, në rrugë në base nuk shajnë atë shumë, po të pak të në ironizonin me ato gjëra që unë kisha thënë aty, qartë, brenda. Qartë, qartë. Dhe ti më pas vendose për shkak të këtyre komenteve negative të tërhiqesh, të zhdukësh nga rrjetet sociale dhe të mbyllësh në vetvete. Pa dyshim që po, Eve. Në fakt, atë kohë mendoja se gjëja më e mirë që mund bëja ishte të distancoja vetëm pak nga këto gjëra dhe nga rrjetet sociale, po dhe nga televizionin në përgjithësi. Në mënyrë që të fitoj forcë, se më duhej ta merrja veten për shkak se isha goxha e motivuar dhe Evi bullizmi do me thënë është diçka që të lëkund mjaftueshëm emocionalisht dhe psikologjikisht nëse mund them, që të bësh këto hapa kundrejt vetes tënde. Mm-hmm. Andaj unë u tërhoqa në fakt për një kohë gjatë, thuaj se 4 vite. 4 vite? Thuaj se 4 vite, po. Dhe tani, pasi që të paktën unë mendoj që kam bledh forcat e mija, mendoj se duhet dalim dhe ta luftojmë publikisht. Dhe të lumt. Sepse nuk është diçka që mund të anashkalojmë, Evi. Do me thënë, në vend se njerëzit të shkojnë duke u vedisuar dhe bullizmit të shkojnë duke u zhdukur në vendin tonë, me sa shë unë të paktën, shkojnë në rritje e sipër. Kështohet. Eris, një koment për historinë e lartit? Mjaft shkëputja 4 vjeçare nga lidhjet, nga rrjetet, nga dalje publike kanë përshtypjen. Mm-hmm. Kjo thot më shumë se që mund të them unë. Nuk është vetëm dëmi afat shkurtër, të cilën ne e diskutojmë dhe themi hak, stres, pak izolim, pak... Jo, nuk është ajë, kjo shumë të e përse ajë. Është një periudhë 4 vjeçare një individi i cili duhet të gjejë ekuilibrin dhe stabilitetin. Për shkak të kujt, për shkak të mungesës ndërgjegjësimit tonë, tonë dhe i referojmë gjithë shoqërisë, për shkak të mungesës diskutimit dhe diskutohet shumë pak sot mbi efektet dhe pasojat që bullizmi sjell, për shkak të profesionalizmit për mëndi le arti, po në fakt nuk është profesionalizm, është kërkes komerciale e medjave për të shqitur gjdoj gjë. Dhe këtu të kjo gjdoj gjëja,
mund të lëndë trauma. Kemi jo vetëm shqipleri imazhi, po kemi dikë. E vërtet. Për të kaluar tani tek Gjoana, Gjoana një tjetër vajzë e cila sot je shumë e bukur Gjoana, të komplimentoj për pamën tënde, është shumë e buzëqeshur, shumë e ëmbël, por edhe ti ke kaluar një ngjarje të tillë kur ke qenë në çfarë moshe pak a shumë? 9 vjeçare. 9 vjeçare ke qenë. Po, për mua ka zgjatur shumë pjesa e bullizmit. Çfarë ndodhi? Çfarë lloj bullizmi ke pasur? Shkaku që vazhdoj ishte nga shpreja ime e dëshirës, me thënë se qëfar punon të mami. Edhe nga aty vazhdojnë, do me thënë, shëqëria të ndante në... Do me thënë si që ndajtë gjithë të shëqëri, diku më i mirë, apo diku më i dobet në pjesën emocionale, se ne që bullizdojmi, jam i sigur që kemi të dobet pjesën emocionale. Edhe vazhduan pastaj të ndajshin, vazhduan të e pan që unë u prekja shumë, nuk isha në gjendje, dhe me thonë që u kthejat një të mënyrë, se normalisht akoma nuk mund të bëj diçka të tillë, dhe pse kam kuptuar se si funksionojnë gjërat. Dhe njerë duhet të mbrosh vetë. Të mbroj, po. Por që vazhduan të ndajshin, vazhduan të bëj gjërat nga më ekstreme që nuk e prisja që të mund të ndodhnin. Por që, shoqyr... Ishte profesioni mamit, fillimisht ai... Mami është sanitare? Ishte, në atë kohë. Dhe për këtë fakt... Ishte koha sa vazhduam, do me thonë, si ta shpjegoj unë, që neve vazhduam të rritë, të shim, 4 fëmijë që ishim, më kupton? Dhe anë ekonomike, do me thonë, është normal. Vizuar, me kuptoj. Edhe pastaj vazhduam duke me prerë flokët, rrobat, si që kam... Të kam prerë flokët në shkollë? Po, kam pas flokët shumë të gjata. Do më thënë, pra ndaj më bajtë të shkurta, së më doshtë të mi. Edhe... Si ndodhi? Shumë. Se është pak të rënditë se kur e mendonë që dikush një fëmi, moshatari i klasës... Nënvjeçare, të bëjë këtë gjesh, pra të të presi flokët edhe rrobat nërko. Normal, nuk e di dhe me thënë me sa shumë logikoni në atë kohë, ndoshta kam që në një që nuk mund të logikoja gjëja të tila si që me ndoni në ato, por që për mua ka qenë një, edhe tani dhe me thënë që po vazhdoj të apërsërisë, më meret goja, vazhdoj, se kam një emocion që nuk, e kam lënë të shkuarën, edhe dhe me thënë kam pas gjithmonë mungesën e shoqërisë, kjo ka qenë një ndër që më mungon të më shumë. Por për fatë mirësisht, tani që jam rritur, e kam kuptuar që kam dy motra shoqe dhe nuk më interesojnë asgjë tjetër. Ti këtë gjë nuk e ndave me askënd? Me askënd, me as të shtëpis, me as një, sepse mendoja, rria e mendoja që do thonë vajza ime është e paaft, më kupton, ishte kjo një ndër gjëja që mendoja unë. Edhe më bënd të mbyllja shumë, ose pas të rria e mendoja do mërzitet mami, do mërzitet babi, më kupton, janë këto gjëja që i mendoja shumë. Edhe kjo është shkaku që neve mendojmë shumë dhe na mbyllin. Ishte koha që unë nuk dilja fare, rria brënda dhe në shkollë nëzira justifikimet e tjera dhe me thonë që nuk doja të shkoja, mami me thonë të ti më dukesh që nuk jesë murë, po ka diçka që nuk shkonë. Kupton, jo, unë vazhdoja akoma me fëmia, deri sa vazhduan të kuptojnë prindrit, më ndruan shkollën dhe në shkollë, më së temë se gati njëta gjë më ndodhë. Edhe të këshkolla tjetër kur ndryshove patë bullizëm? Po, aty ishin më ndryshe. Aty ishin të më thëmë vetëm që të përqeshnin nga urësia që unë isha. Aty s'kishte lidhje, nuk ishte njëta arsye, ishte thjesht se ishe e urtë dhe një vajzë e ndrojtë. Do me thënë, ndrimin e shkollës që bëra, nuk e tregova se për çfarë e bëra ndrimin. Thjesht nuk jam, do me thënë, atje nuk ndje mirë, dua të vitë e shkolla tjetër. Por që dhe aty për fatë keqë, do me thënë, po më dishte diçka e tjelë. Si e përballe me këtë? Si e superove? Vazhdova të hap me prindri, gjëja parë që edhe vazhdoj të them, do me thënë, kushdo që ndihet i bullizuar, duhet të hapet me të shtëpis. Shtëpia nuk është stre. Shtëpia është ndjenjë. Në moment që del nga shtëpia dhe shkon për të fjetur diku, ti ndjen mungesën. Edhe me këtë ide vazhdoj jetë si akoma që shtëpia nuk është thjesht një stre që ti shkon e fjen gjumë, po thjesht është ndjenja që ke për ato ti. Ashtu është. Edhe... Endave me familjen. Endave me familjen, vazhdoan ato të mërnin, të mflisnin, të mëzirnin shumë, më kuptonë, si do që ti ishte normalisht që edhe prindrit e mi kaluan me këshu, gjdo gjë u rritën detyrë, me gjdo gjë do me thënë e arritën vete, dhe me atë forës që u rritën vete ato, më rritën dhe mua. Sa që më lusnin, do me thënë, ëndra ime ka qenë ku isha dhe e vogël, thosha Dilja, unë jam shumë e bukur para pasqyrës që të bëja modele. Edhe ato më këmgullin që të merja pjesë, ka në qenë vitit 2 të gjimnazit, 17 vjeqe, që të merja pjesë të Miss Universe. Dhe more pjesë të Miss Universe. Aty besoj vetë besimi?
më solli shumë vetbesim. Por që do të thënë edhe aty vazhdoi Instagrami, sa ishte hapur Instagrami atë kohë, sa vazhdova tu hapja dhe unë, të më përdornin fotot. Ishte edhe për mua, kjo pjesë ishte një shumë traumë, vazhdova qaja, pse duhet të ndjeki prapë dhe në këtë pjesë. Edhe më thama me, di çfarë, ti stop, bëu efort, le të flasin çfarë duan, ti e bukurie çdo gjë e ke, pse duhet të pengoj një fjalë që thot dikush tjetër. Okej, vazhdova unë, e lash pauzë dhe me thënë për një vit e gjysë këtë pjesën e modelingut, vazhdova të mërja me të ca foto, vazhdova të mërja pastaj edhe ti, në fakt, ke marrë pjesët në një videoklip, a? Ke qenë në videoklipin e Donaldit dhe Litit, si ishte kjo eksperiencë, tashmë vetbesimin e kemë më të lartë, a? Flasim më të lartë, drejtani, a? Edhe dhe me thënë, habitëm e vetëm time se i kur do që shkoj them, jam unë këtu dhe do e zotroj unë këtë pjesë, qëfar do që të me jepet. Bravo, kështu do tjetë. Erisë? Dë gjova në fakt me trishtim. Me trishtim, jo përshkak të, absolutisht dhe përshkak për jetimeve dhe emocioneve jo pozitive të Gjohanës, po trishtim më shumë për ato familje dhe ata fëmi të cilët vender në veprime. Në flasin për bullizmin dhe kërësishë ndalojmë depresioni, po ka dhe më tepër. Nuk është vetëm dëshira për të lënduar tjetrin, po është dhe veprimi për të realizuar të lloj lëndimi. Kështu që kemi arritur të veprimi, i cili ashtu si kundër dhe Gjohana thot, vazhdon të zjo, edhe sot të azjojnë me emocione jo pozitive. Që është elementi parë, shkolla mësuesit, familjarët, fëmijët, se kanë përshtypjen fëmijët e tjerë të klasës, kanë vajt në familjet e tyre, kanë treguar çfarë ndodhi në klasë, ku ishin. Elementi parë, elementi dytë shumë i rëndësishëm. Po pse kush tha që puna sot është turp? Kush tha që gjithë duhet jemi drejtora? Domethënë ka piramidë sot. Edhe çfarë përjetoj. Çfarë është e pranueshme dhe çfarë nuk është e pranueshme për këtë shoqëri? Sa flitet për këtë gjë? Ndërkohë që nëse do t'i referohem modelit me të cilën unë jam rritur, respekti për punën, në përgjithësi respekti për punën, ka qenë shumë hermëndyshe nga ç'është sot. Sot është respekti për të ardhurën dhe jo për punën dhe misionin që puna për të. Kjo është një element tjetër po ai tronditës. Pastaj, çështjet ose çfarë kërkojnë bullistat? Në fakt, një nga teoritë thotë që bullizojnë ose bulli është ai individ i cili nuk ka marrë kënaqësi dhe nuk ka kënaqësi në familjen dhe në jetën e vet. Dhe duke bërë tjetrin të ndihet keq, merr kënaqësi. Merr kënaqësi nga ndjerit keq të tjetrit. Ne vërtet sot diskutojmë për raste të cilat janë bullizuar, por aq vëmendje meriton edhe bulli. Domethënë edhe ai i cili bullizon. Ai ai shumë herë më tepër më keq se kaq, sepse absolutisht, sepse këta janë viktimat, po ai njëkohësisht do rritet jo i shëndetshëm. E vërtet. Dua të flas pak edhe me Labinotin. Labinot, më dëgjon, patjetër ke ndjekur historitë Leartit dhe të Gjohanës, duke qenë se Learti është nga Kosova si ti, e ke parë rastin e Leartit në atë kohë kur bë viral? Jo, më thonë të drejtë, fillimin dhe jo me falimderu për ftesën. Desha me, po, i ndëgjova, dhe më thonë, të dy rastet, nuk është që jam i informum, dhe më thonë, asë për vajzën edhe asë për djallën e fjallë. Nuk e di, tash, fjalla bullizëm, vërtet sot është pak të egzagerume, është edhe pak duke u këthy në një formull tjetër, e cila merë konotacion tjetër. Kështu që nuk e di, unë në mendoj që unë kam qenë pjesë e njerëzve të cilën kam bullizu, njerën nga ata që më kam bullizu, dhe më thonë. Por që çështja është kjo, që ti jemi më qartë në publikun. Unë jam bullizu për shkak pamjes së jashtme, për shkak disa defekteve të mia të lindura. Edhe kjo më ka pengu të tonë jetës, edhe gjithmonë kam qenë presionin e saj. Edhe unë me që i ndoqa të dy rastet, që djallin fjallin pak më bëjnë një përshqipje, sepse nuk po e di, vërtet nuk e kam po rastin më herë, dhe më thonë që po viraj, por që bullizmi edhe talenti kanë ndoshta një ndryshim ose qapodion e tash unë muj vërtet më kanë me kërku ndoshta më kanë një super model, pas muj më kanë, apo kuptan. Por që prapë se prapë, unë nuk e justifikoj dhe me thonë gjesin të cilën e kam bëhen dhe ti sigurisht, sepse do ku shko ndoshta, po them, të drejt me kërku ato që ka i flenë zemrë dhe me bo gjatë gjithë jetës. Por nga njerë e hasim në njerë të cilët nuk janë profesionalista edhe i qalonë të tjerët
gjatë gjithë rrugës. Labinoti, sot besoj nuk e problem komentet, patjetër bullizmi për ty tashmë është kësyr. Diçka që ti motivon njerëzit që mos ta përjetojnë, po dua të di si është edhe realiteti në Kosovë tashmë me bullizmin, duke marrë shkasë edhe nga ajo që kalove ti. Pa tjetër që po, unë thash kom qenë pjesë e bullizmit në ndërvite. Bullizmi edhe tek ne është i përhapur vërtet shumë, është i përhapur, por që tash po e them pak, po dalë jashtë modestit ndoshta, por që pas daljes tim publike po bëhen 7 muaj pothuajse, kështu që tashmë janë aktivizuar shumë njerëz dhe jam shumë i lumtur që me thonë të drejtë një kom gjupi gjumi shumë njerëz, se jam duke marrë edhe me një projekt që e kam komunal, jam duke u shkune për shkolla, duke folj me ta, sepse jam e rast tipik për me folj për të qështje, nuk kam varu për, dhe më thonë nuk jam një psikolog i fushës të qilë që unë e muj me folj të tim, unë kam varu dhe më thonë gazetarin, po edhe aty kom pasit dhe edhe aty kom pasit bullizëm sigurisht. Kështu që bullizmi është i pranishëm edhe tek ne, për që thash dallon forma, mënyra edhe pastaj më varet edhe sa ti mundesh mi përballu gjitha ato. Për fat të mirë me tonë drejta, gjithmonë jenë kanë komentet shumë pozitive. Ndaj me nuk është që kam hasë ndo një komend, po dhe sikur kisha hasë ndo një komend, prape kisha kuptu, sepse njerëzit gjithmonë shofin për të jasaj që thjesht mund më po mund në një ekran televiziv edhe. E kuptoj. Labinot, mua më bëhet qefi që sot të ti përballesh me pozitivitet, dhe mbi të gjithë a je një motivues dhe që jep këshillat e tua për të gjithë ata që kanë përjetuar dhe përjetojnë bullizëm. Labinot, të falenderoj. Faleminderit edhe për juve, kështu që kisha më thonë që edhe djalit edhe vajzës më thonë që mos dërzojnë asnjëherë dhe le të kanë ndjekin anë dhe një fine, sepse vërtet është një vështirësi shumë e madhe për që duhet më ndjek ëndrat pa marrë parasysh çka do të të ndodhë. E vërtet. Labinot, falenderoj edhe njëherë. Gjithë të mirat. Lutem. Mirë, ne rikthehemi në studio lart. Dua të lexoj diçka ke thënë tek pjesët që ke interpretuar ti tek Talent Show. Ke thënë gjithçka që kam shfaqur ka qenë marr nga librat, nga artistë të mëdhenj, por si popull duhet të kemi dituri më të madhe. Çfarë ke bërë në atë show? Ma shpjego pak këtë. Atëherë, Evi, do me thënë, për para se të merë të bëhesha pjesë e atë Talent Show, në faktun kam aktruar në teatro. Dhe përkatësisht gjitha pjesët që i kam thënë aty, në basi jo gjitha, për shumica e tyre kanë qënë pjesë që unë i kam pas bërë më heret në teatro. Por që njerëzit nuk e kuptonin këtë gjë, me do nëse ishin gjëra që i shpikja unë, apo ku di unë, atër në basi edhe kjo mund të kënë ndikuar që dërin një farë pike të gjikonin atë që unë bëja, apo atë që unë thoja. Por Evi, në faktë, unë do dajë të ndërlidhesha të kajo pjesë që tha Labinoti që thjeshtë nëse nuk e lindur që të bëhesh model, nuk mund të bëhesh, dhe unë absolutisht pajtohem me Labinotin, por unë gjithmonë them dhe njerëzve që kritikat nuk janë të këqija, po në një farë mënyre, por janë mënyrat e dura si se duhet ta kritikosh dikë. Do të thënë mund ta kritikosh pa gjykuar, pa ofenduar, pa bullizuar, thjesht duhet që e mënyrën e duhur dhe në basë edhe personi do e kuptoj vetë pas një kohë. E vërtet. Duhet të pjusë pak gjona, tashmë ti vetë besimin e këtë larë, ose si kurse thamë edhe bënë mirë. Më të rego pak si u gjendë të këtë videoklipi i fundit, si u përzjodhe? Atere, mua më kontaktoj një... Një agjensi? Jo, më saktë një... Që më falë që s'po më vjetë në një produksion. A, një produksion. Po, që është full mon. Edhe falendroj shumë për mundësin që më da sinqerisht. Dhe me thënë, ajo më ka gjetur edhe të pjesa e videoklipit të Besit. Edhe jam djerë, dhe me thënë, shumë mirë, sepse më kanë bajtu shumë afer. Edhe më kuptonë, më kanë dhënë shumë liri që unë të bëj atë që farë undinë të vërtet, dhe jo në të më ngurtësojnë, apo të më bëjnë diqka që unë nuk dua të bëj, dhe pra ndaj unë ditë të them që nëse je i lirë të bësh atë që donë, dhe përfundoj ashtu si që ti donë atë vërtet. Këndër mund të vazhdosh të bësh, të marrë shpjesën për videoklipe, kur të therasin, është një karierë që në base...
është diçka shumë e bukur që ngelet mendje, për shembull, edhe nëse unë nesër pas nesër mund të bëhem dikush dhe më e lartë, më kupton që pretendoj të bëhem dhe më e lartë. Nuk kam ndërmend se ta ndaloj. Duhet të hap më shumë. Është vërtet. Eris dëgjuam Labinotin, Leartin, Xhanën, si mund të ta përmbyllim këtë gjë dhe me mesazhe, si ishte tashmë këta të rinj që ke këtu? Në fakt, objekti kryesor i bullizmit janë individet të cilët kanë tipare fizike. Siç ishte Labinoti që u paragjykua për tipare fizike, në thonjza të ndryshme. Kanë karakteristika personaliteti, në thonjza të ndryshme, dhe po përdor fjallën në thonjza për të arritur në faktin që ne se cili jemi të ndryshëm. Në pamje, në mënyrën se si flasim, në sjellje, në qëndrime, në statusin ekonomik, social, kulturor, për çfarë nuk kemi mësuar si shoqëri, nuk kemi mësuar të jemi të hapur dhe pranues. Dhe kur them të hapur dhe pranues, ne rritemi dhe vazhdojmë të edukohemi me çfarë është e mirë dhe çfarë nuk është e mirë. Në të kundërt, në fakt ne duhet të edukohemi çfarë duhet pranojmë. Kush janë vlerat, kush janë normat, kush janë moralet që ne si shoqëri duhet pranojmë dhe pastaj nëse nisemi pikërisht nga kjo, këto karakteristika dhe këto diferenca, në thonjza nuk do t'i vëmë në dukje dhe nuk do t'i tregojmë gishtin. Për të pasaj për të diskutuar, apo pse jo për të bullit. Mirë, falimderi shumë që ishit sot me ne. Gjana, falimderi, Leart, falimderi shumë. Uroj që t'ju shoh sa më lart në karierën që keni zgjedhur. Ti në aktrim, ti si modele, edhe pa tjetër mos i merë një gjërat në mënyrë si që keni marrë dikur, tash më shoh që vetë besimin e keni shumë të lartë. Çdo gjë do shkoj shumë mirë. Faleminderit shumë, Eris, falenderoj edhe ty. Edhe unë ju falenderoj. Faleminderit. Ne do shkojmë në pak më nga publicitet, shihemi pas pak.